Mirë, do të ndalemi në një zhvillim të minutave të fundit, ku me një vendim të dytë, 31 janari i vitit 2020 ishte edhe afati i fundit, ku qytetarët e prekur nga tërmetit të cilët u dëmtuan. Banesat ose në rastin më të keq për shembull duhet të lënë ambientet e hoteleve nga ku qëndruan këto muaj, ndërkohë në Shëngjin kanë hasur në rezistencë duke mos e pranuar një gjë të tillë. Kemi drejt për drejt kolegun Elvis Ila në këtë moment për parë se si është situata atje. Përshëndetje, Elvis. Përshëndetje, Klodi. Në fakt janë një numër i konsiderueshëm banorësh të Kurbinit, të Thumanës, por edhe të Lezhës, të cilët që prej tërmetit të 26 nëntorit qëndrojnë të strehuar në tre hotelet të Shëngjinit, por bashkitë respektive, kryesisht ajo e Kurbinit, por edhe e Krujës, ju kanë lënë afat fundin e këtij muaji për të lënë hotelet. Shumë prej banorëve thonë se nuk do të pranojnë të dalin nga hotelet ku qëndrojnë, pasi nuk kanë përfituar bonus qiraje, por edhe ai që ka përfituar thotë se është tepër e vështirë për të gjetur banesë me qira në zonat respektive, duke ju referuar faktit se çmimi i qirave është rritur, por që shumica e objekteve janë të dëmtuara nga tërmeti. Në këto kushte banorët paralajmërojnë rezistencë nëse do t'ju kërkohet që të dalin me forcë nga hotelet ku qëndrojnë të strehuar. Në fakt, këto pamje, Elvis, nuk e di nëse janë pamje që ke sjellë në redaksi, por janë qytetarët të cilët kanë dalë jashtë, kanë dalë me forcë, apo si për treguar kështu një lloj reagimi përballë kësaj situate? Në fakt, janë disa qytetarë që po i binden urdhrit, pasi thonë i drunë frikës se do nxjerrin me forcë, por që thonë që do rrinë në qiell të hapur ose të futet në banesat e shkatruara nga tërmeti, pasi nuk kanë zgjidhje tjetër. Në këto kushte ata i kërkojnë shtetit që të ndërhyj për t'ju siguruar banesa me qira, për të gjetur një strehim pasi të dalin nga këtu, pasi vetë e kanë të pamundur pra për të gjetur diçka të tillë. Një problematikë e madhe është edhe për disa familje që nuk kanë dokumenta pronësie të banesave të tyre dhe nuk po ju lejohet që të aplikojnë as për bonus qiraje. E qartë. Mirë, Elvis, faleminderit për gjitha detajet që përsollën këtu komunikim të drejtë për drejtë. Dhe me këtë informacion të fundit ne kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative, kthehemi me lajmet e mesditës. Mirupafshim.